Edhe njerë të them atë, ja bëj ose këse pe din bëll mirë po nuk pi pëlqen. Prokuroria nuk del me mbledh informata në rrugë, as policia që do të mja servue. Se kemi tash, tash raport... Amerikën e patëm. Okej, Amerika, e dim shumë mirë që na ka dhënë qatë shuplakën e madhe. Po shpresoj që mos na jap edhe një shuplak tjetër, po si do qoftë, une shpresoj shumë që duhet të rregullon raportin me ta, me SHBA, sidomos me mikun tonë, dhe falë ty me jemi shteti pavarur dhe sovran, kuptohet, mos përsëritet njëjta sene. Dhe... A ju dha më shumë propozitet saj çështjes dialogu strategjik jo, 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 si ka dhënë asnjë, po veç kam fol opinionistët një sen realisht. Na mujna me marrë qysh dush, qaj e letër, qaj e flakaresh, për mue, që jeton është shumë e madhe. Tash, më me thonë, e kësh jo valla e vogël, për shembull sikur ti, kur t'jam shënd dikujna, thot jo se kom lëndu shumë, është mjekësia që e vërteton çfarë lëndimi Abdini ke shkaktuar. Në këtë rast, ajo flet, ajo flakaresh, po di shumë mirë që i ka ndërpreje dhe u di mesazhet ajo çfarë ka çue. Edhe.